Jemi këtyre së ishë në studio, pa dyshim në maqedoninë e veriut ka gjithmonë zhvillime të hetshme politike, ato që prekin më së shumti shqiptarët janë në interesin ton. Dhe prej disa kohësh tashmë shkruan një fond, një front opozitar me tre parti shqiptare, ka zëra që mund bashkohen dhe parti tjera, por kam kënaqësinë të kem për momentin kam zotin Bilal Kasami, kreun e lëvizjes BES-së, zotin Kasami, kënaqësinë të kem në Euronews Albania. Kam po ashtu zotin Afrim Gashi nga Alternativa, zotin Gashi, kënaqësi të kem dhe ju në Euronews Albania. Faleminderit për ftesën, kënaqësi të jemi bashkë. Pas pak do kem me zotin Izet Mexhiti për arsye teknike të vogla, do kemi vetëm pak sekonda më vonë. Kam po ashtu dhe mikun e këtij transmetimi, mikun tim personal, profesor Arsim Sinani, i cili do të vi në ndihmë me pyetje. Profesor, kënaqësi të kem dhe ju në këtë bisedë. Përshëndetje, kënaqësi që ta shohim opozitën shqiptare bashkë më në fund pas një kohe gjatë. Po, do jetë zoti Mexhiti për pak sekonda, do kemi tre drejtuesi. Po, nis me zotin Gashi, me lejen tuaj me që kam mysafir për herë të parë në emision. Atëherë zoti Gashi, ndalem pak tek fronti opozitar shqiptar. Pse erdhi nevoja për krijimin e këtij fronti dhe a është i plot fronti? Nëse mund ta quajmë kështu opozita bashkuar, të biem në një marrëveshje fjalë opozita bashkuar shqiptare. Po, edhe njerë i falenderoj për ftesën, është vërtet është një rastësi në kuptimin, i kam fjallën është kuriozitet dhe për herë parë në ndodhë që opozita shqiptare për herë parë është bashkë. Dhe kjo mendoj që është për të vlerësuar. Ne shqiptare dhe kemi gjithmonë voja në plotë bashkë, por gjithmonë kur ishim në afër përfundimit të ati bashkimi, gjithmonë ndodhë të diçka kësaj here, dhe më thonë edhe nga përvoja, pak edhe nga e kaluara, u sprovuam disa herë, edhe erdhëm në një situatë kur bashkë me zotin Kasamin, me Mexhitin, duke u parë në sy njëri tjetrin, e pamë se nuk kemi rrugë tjetër përveç se nëse duam ndryshimit, dhe nëse politikë bërjen e kemi përgjithë të popullit dhe të qytetarëve, duhet të i kalojmë gjitha animozitetet në zvete, dhe duhet të bëjmë këtë bashkim për hirë të shqiptarëve, që pas 20 viteve të asjele një ndryshim. Kretë që ka të bëjmë me bashkimin tonë, ka të bëjmë me përmirësimin e jetës të qytetarëve shqiptarë në Maqedoni. Dhe asë një interes tjetër nuk ka të bëjmë me interesa personale, partijake, grupore e kështu më rratë. Mendoj se kjo është për të mirën e shqiptarëve, është për të mirën dhe partive që në pushtet, është për të mirën e shqiptarëve në Shqipëri, në Kosovë, gjithandej. Mendoj se vetëm një anti-shqiptar nuk do t'i gëzohi bashkimit të partive politike shqiptarë. Por, zotin Kasami, patyshim, unë mbaj mendin në shumë bisedat që kemi zhvilluar, që ju keni qenë një nga lehtësim promotorët e këtij bashkimi. Por, përpyes, a është i plot bashkimi me këto tre parti, me Lëvizjen BES-së, me Alternativën, por dhe me partinë e zotit Mexhiti, Lëvizja Demokratike? A është e plot opozite shqiptare? Ka vënd më për shqiptar? A janë mirë pritur shqiptar? Parti shqiptare, dhe se shqiptare për dushim po. Sigurisht që në rrethanat e aktuale politike është i plot, sepse partit politike shqiptare në Maqedoninë të Veriut që operojnë në opozit janë të bashkuara, por ne gjithmonë kemi lanë derën e hapur që edhe parti tjera, edhe faktor tjerë relevant të shoqërisë shqiptare në Maqedoninë të Veriut që t'i bashkohen dhe fitoria në zgjedhjet e radhës të jetë më kuptimplote dhe të jetë vërtet fitore e shqiptarëve dhe jo e ndonjë individi apo ndonjë subjekti politik. Prandaj, ne e bëm këtë hap të parë t'i themi që subjektet që për momentin janë opozitare të jenë të bashkuara dhe njëherit kemi lanë derën e hapur edhe për partit tjera të cilat ndjes, edhe BDI-ja ka derën e hapur? Në qeveri të të bashkojnë pikë o koalicionë. Do të ka samë ndjes, edhe BDI-ja ka derën e hapur se shofë dhe zotin Gashi që busjesht nga të dyju. Jo, tash është një realitet politik të shqiptarët e Maqedonisë së Veriut që Bashkimi Demokratik për Integrim nga një parti e shpresës pas luftës së 2001-shit dhe asaj që shqiptarët menduan se përfundimisht do të jenë të barabart me Maqedonasit, erdhi një parti e dëshpërimit. U bë një parti që shqiptarët vërtet më shumëti kanë dëm dhe më shumëti kanë pasoja nga keq qeverisje e kësaj partije se sa që kanë pasur më herët. Prandaj, sot më shumë se kur
është bërë imperativ bashkimi i gjithë shqiptarëve duke të i kaluar vetveten, duke të i kaluar subjektet cilat përfaqësojnë, duke të i kaluar interesat të cilat përfaqësojnë që të bashkohen dhe një herë për gjithmonë pas 20, më shumë se 20 viteve të vjen ndryshimi, të vjen rotacioni politik dhe një herë për gjithmonë tek shqiptarët të kemi në qeveri parti politike të cilat para interesit të tyre partiak planor të kenë interesin e shqiptarëve të cilat përfaqësojnë. Pra zoti Gashi, se pashë busjeshët një koment dhe nga ju e doja për BDI-n. Pajtojnë me këtë këpërimën që e fasën t'i kasame, dhe më thonë, kjo bashkim përveç se ka të bëj me të mirën e ndryshimin të shqiptarët, ka të bëj me ndryshimin dhe rotacionit. Në kushte, si me thonë, ku do atakoj kombi, natyrisht ne do t'ishim hapër për gjitha partit. Por ne po flasim tash për demokraci, kemi të bëj me një subjekt politik që 20 vjetë në format ndryshme, me qeveritë ndryshme, Macedonate, ka dështuar në çdo pikpamje, qoftë ekonomike, qoftë juridiko kushtetuese, qoftë arsimore, kulturore, në çdo dimension të fjalës, domethënë unë mendoj se dështimi është evident, prandaj shqiptarëve u duhet bashkim dhe u duhet një rotacion. Dhe ata duhet ta shohin se a mundën partitë politike shqiptare të tjera që janë opozitë, e që i kritikojnë vazhdimisht BDI-n, a mund të ofrojnë diçka më mirë. Okay. Unë mendoj se kjo është e shëndosh për demokracinë, edhe për vetë BDI-n, edhe për shqiptarët. Prandaj janë këtë dy bloqe. Por në rast se kemi një atak, më thonë, atakojt gjua shqipe, interesat kombëtare, në rastet këtila ne kemi ditur, kemi bashkë. Më thonë, kur ka është votuar ligji për gjua shqipe, antarësime në nacionalistë në NATO, e kështu me rast, gjithmonë kemi qenë gjithë partitë bashkë. Ok, në bashkohet në bisedë dhe zoti Izet Mexhiti nga Lëvizja e Demokratisë, zoti Mexhiti, kënaqësi që u bashkuat në Euronews Albania, pra kam përball frontin opozitar shqiptar të bashkuar, tashmë partitë shqiptare të bashkuara kundra majorancës dhe asaj që përmendohet me qenit veriu. Zoti Mexhiti, përshëndetje, po nisë, po i bëj edhe ju një të pyetje, a u menduat gjatë për të krijuar këtë front dhe është i plot ky front opozitar shqiptar? Përshëndetje ju shikuesve dhe bashkëbiseduesve. Mendoj se kjo ishte rruga vetme që pas 20 viteve, domethënë të sillim konkurrencë programesh, konkurrencë idesh edhe tek shqiptarët në Maqedoni, ashtu siç është edhe bloku Maqedon ose i ndar në qeveritar dhe opozitar, pra shqiptarëve në Maqedoni ka munguar një opozite fuqishme dhe nuk u desh shumë kohë, do më thonë përshak se para suetave, para individeve, ngjyrave partijake, ka qenë, do më thonë, si fokus për cilë ndryshimin, për të përmisu gjendjen e shqiptarve në Maqedoni dhe ti është pra votu si shqiptar në ditën e zgjedhjeve të ketë një alternativë të shëndosh, të ketë ai që është i kënaqur të voton qeveritarët, ai që është i pak kënaqur pra të ketë opcion. Pra të ketë po e vëjmë. Ju kuptoj. Profesor Sinani, duhet të pyes tashmë, pardyshim krerët e partive politike do flasin për programin, do kemë mundësi të pyes pak për gjërat më konkrete me të cilat ata do i drejtohen qytetarëve, por duhet di pak si është reagimi i shqiptarëve për këtë bashkim, të front opozitar shqiptar. Po, unë sot i përshëndes më sfari të tre liderat e partive shqiptare opozitare dhe i përgëzoj që më në fund do të kemi dy bloqe të fuqishme të cilat do të dalin në garë. Unë mendoj se nga dita e sotme fillon rotacioni politik tek shqiptarët e Maqedonisë Veriore. Dhe mendoj se ky është lajm kryesor dhe shumë i rëndësishëm për shqiptarët e Maqedonisë, për shkak se 20 vite ne jemi në kërkim të një platforme dhe pyetja ime do të jetë e këtill e parë për tre liderët shqiptarë të opozitës. E para, opozita shqiptare dihet që ka kauz. Pyetja e parë që ju parashtroj, a keni një program dhe a do të jepni garanca se do të thotë administrata nuk do të ngacmoni ata që janë profesionist në kuptimin pozitiv të fjalës dhe me çfarë kauze do të konkuronin këto zgjedhje?
Po ju hap rrugën me disa projekte që kanë betë në gjysë dhe që shqiptarët i kanë sytë ka ju. Një është rruga Tetov Prizren që Kosova i ka kryt gjitha formalitetet dhe ka fillu me çpronësimin e tokës dhe e ka nda buxhetin. Dy rruga Shkup Prishtin që është e rëndësishme, koridori 8 që do të thotë është një kod gjatë, rruga e Arbrit apo e Dibrës, rruga e Kërçovës. A u garantoni shqiptarët dhe të tju që këto projekte do t'i lëvizni për para për shkak se janë shumë me rëndësi për zhvillimin e shqiptarëve? Okay, po nisim me radhë në rend në darjeve në ekran, Zoti Gashi. Po nisim me ju, më pas Zoti Kasami dhe në fund Zoti Mexhiti. E para, do më thonë, ne rotacionin politik nuk e kërkojmë vetëm sa për të bërë dyshimin dhe sa për të thënë se i ku njëri e erdi tjetëri. Por ne mendojmë që vërtet mund të sjellim avancim të çështjes shqiptare në çdo kuptim të fjalës, në kuptimin juridiko-kushtetues, por në kuptimin infrastrukturor, arsimor, kulturor e kështu me radhë. Ne jemi në fazën kur po punojmë këtë ditë edhe ndoshta brenda javës tjetër, besoj, do dalim bashkarisht edhe me një emër të përbashkët të koalicionit. Do të formojmë edhe grupe pune në funksion të përfilimit të një programi sa më koncis, sa më real, dhe të kemi një ofertë shumë konkrete. Ne nuk duam vetëm të nëzim kundërshtare, dhe të temi se kjo është e keqja, por mendojmë se për te i kësaj dhe duhet ky blok opozitar shqiptar, dhe duhet të delë me një ofertë konkrete shqiptare. Natërrisht këtu, për të përgjigjur edhe konkretisht në pyetjet të Zotit Sinani, dhe më thënë, ne kemi qenë pak pjesë e pushtetit vitin 2022, 2018, 2020, gjithashtu edhe Zoti Kasami, e kemi dëshmuar se njerëzit shqiptarët që janë administratë, janë profesionistë, nuk i kemi prekur as pak. Dhe nuk është ideja ne t'i zavendësojmë shqiptarët në administratë në bazë të përkatësisë të tyre partijake. Ne, do të thënë, duhet përfundimisht ky proces të përfundojë. Çdo shqiptar për neve është i rëndësishëm. Neve na duhet cilësi në këto dimensione. Prandaj, nga ana dhe ana tjetër, do të thonë, këto projekte infrastrukturore të cilat i theku profesorit Sinani, janë qendrore dhe ne duhet të bëjmë një plan aksional se si këto të përshpejtohen, se do të thonë nuk ka kuptim 20 vite të flitet për rrugën Shkup-Prishtinë. Do të thonë është si më thonë, për te çdo shije politike, diskursi politik e kështu më radhë. Pra ndaj do duhet veprim konkret. Nga ana tjetër, pra, për diska që jam shumë i interesuar, edhe unë edhe kolegët tanë të përcilit, edhe kemi folë, në shpila kryesore të platformës të në të bazohen edhe të lufta kundër krimit korrupsionit, do tjetë integrimin bëje që është një prishtyla dhe kryesore, atë shojmë si parakusht për shpejtimin e gjitha punëve të tjera. Çështja e tretë ka të bëjë me arsimin. Neve na duhet një reformë qendrore në arsim. Domethënë arsimi po na degradon, cilësia na ka rënë për tokë. Ne duhet bëjmë çmos që ta rikthejmë dhe ta përfilojmë një koncept të ri të arsimit. Dhe një shtyllë shumë e rëndësishme ka të bëjë me përmirësimin e jetës standarde të qytetarëve apo si më thon, përmirësimin e gjendjes ekonomike, rritja e pagave kështu me radhë, për shkak se kjo është një prej arsyeve kryesore pse njerëzit na ikin jashtë vendit, ndërsa ikja, migrimi për neve nuk e ka vetëm kuptimin demografik, por ka kuptim të thellë edhe politik. E kuptoj, zoti Kasami, sepse besoj për përgjigjen, nëse keni gjë për shtuar për pyetjen e profesorit Sinanit, mund vijoni, por kam ndonjë pyetje. Më pas do të kam një pyetje specifike për zotin Mexhiti. Cila është via kuqe që ju do i vendosni, kur them ju, them gjithë koalicionin opozitar shqiptar, partisë në pushtet që do fitoj shumicën në zgjedhjet e ardhshme. Pra cilë do të jetë kushti i panegocueshëm që ju do vendosni? Ajo do të jetë mbrojtja e interesave kombëtare dhe përfaqësimi i interesave kombëtare të shqiptarëve. Këtë do ta ndërlidhe edhe me pyetjen paraprake të profesorit Sinani. Shqiptarët për momentin nuk janë të përfaqësuar nga një parti e cila i mbron interesat e tyre. Edhe projektet të cilat i ceki zotri Sinani vlerësoi se ideja e këtyre projekteve apo e BD-s për realizimin, në fakt mos realizimin e këtyre projekteve është keq përdorimi financiar.
Pra gjithë këto projekte madhore me interes kombëtar me të cilat shqiptarët e Maqedonisë së Veriut pra lidhen me vendlindjen e tyre me vendin A, me Shqipërinë dhe me Kosovën, nuk realizohen jo për fajin aq të maqedonasve sa për fajin e shqiptarëve, sepse nuk është qëllimi dhe ideja për të realizuar, por për të keq përdorur mjetet buxhetore. Dhe kjo është gjithashtu edhe sa i përket interesave kombëtare, pra BDI nuk lëviz dhe nuk është interesuar të lëviz për para çështjen shqiptare, jo se nuk ka mundësi, por sepse po bën tregti me interesat e shqiptarve dhe po pasurohen çdo ditë më shumë. Dhe kjo doli, pra edhe ditëve të fundit, kur u pa që familjarë të afërt edhe të liderit të Bashkimit Demokratik për Integrim janë pasuruar, kanë kryuar pasuri milionshe dhe shqiptarët sot kanë degraduar apo gjendje e tyre juridiko-kushtetuese, ekonomike, kulturore dhe në gjithë aspektet ka degraduar edhe më kesë në vitin 2001. Pra, ne sot jemi në një pozitë që të bashkuar si opozitë shqiptare, duke përfaqësuar interesat e shqiptarëve, çdo partije politike maqedonase e cila do të vinë nesër në mundësi apo në kombinatorik për të bërë qeverin, do t'i parashtrojmë kushtet dhe interesat e shqiptarëve do t'jenë via e kuqe se a do të jemi pjesë e qeverisë apo jo. Dhe këtu dua të theksoj edhe atë që shqiptarët në shumicë absolute në Maqedoninë të Veriut, por gjithandaj edhe në Shqipëri, Kosovë janë për integrim me Bashkimin Evropian. Prandaj për ne një ndër pikat kryesore të platformës së ardhshme qeverisë është vazhdimi pa ekuivoke i integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Do të më ngjiti Fronti Opozitar, po qua kështu tashmë, për sa kohë ju nuk e keni vendosur emrin ose e keni vendosur dhe nuk e bëni publik ende emrin. Qëndrimi për ndryshimet kushtetuese, cili do të jetë? Nëse nuk miratohen deri në këtë mandat, në zgjedhjet e tjera, cili do të jetë qëndrimi për ndryshimet kushtetuese të diktuara nga Bullgaria, por dhe për heqjen e 20%-shit? Këtu qëndron edhe për problemin esencial pra në Maqedoni. Nëse regjimi i kaluar, dhe më thonë Kryevskin ka kishë përdorë kartën nacionaliste për edhe në vazhdimësi për do korupcionin, dhe më thonë, me përmasa të jetë mëllaja, duke shku në cifra miliarde që e kanë dëmtu, dhe më thonë, buqetin dhe qytetarët e Maqedonisë. Kjo qeverisje tani, dhe më thonë, ku është Bashkimi Demokratik për Integrim, po keq përdor flamurin evropian për integrimet evropiane, vazhdimisht flasin për vlera evropiane dhe integrimet apo për ndryshimet kushtetuese dhe çdo ditë bëjnë veprime jo evropiane apo që s'kan bënë me vlerat evropiane, ashtu siç u bë ndryshimi i kodit penal, domethënë dhe vjen komisari evropian thotë kjo është bëu pa dinjen tonë, do të keq përdor flamurin evropian, ashtu siç çdo ditë po bëjnë presione pra në gjykatën supreme për pranu, dhe më thonë, propozimin e ish kryetarit Ivanov për të falur apo amnestuar Gruevski dhe kompanije e ti. Pra në esens, kemi të bëjmë se derisa është kjo dhe si e bëdis, pra zotakmit, grubit, të tandemi, nuk e qërënjohësën të regjimi i Gruevski. Atë, mendoj se për opozitën shqiptare, po jo vetëm për opozitën shqiptare, të jemi sinqertë, edhe deputeti që është në kuadër të LSDM-s, edhe çdo deputet shqiptar nuk ka asnjë dilemë, domethënë se ka duhet të shkojë vendi dhe se i vetmi prioritet janë integrimet evropiane. Por ne dallojmë nga tjerët pra në atë që nuk e kesh përdorim domethënë termin apo integrimet evropiane dhe në vazhdimsi për të bërë gjithçka që s'ka të bëjë me vlerat evropiane. Për fokusi jonë dhe në real politikat, pra shqiptarët më nuk ka nevoj për politika simbolike, dhe më thonë, të kënë spikerin e parlamentit, të kënë disa funksione dhe të kënë ministrat për jo ministrit, të kënë ministrat për jo bugjetet, dhe më thonë, jo kompetensat dhe të janë kukullat, për shqiptarët më mendoj që kanë kalu në një fas etap të re, ku duhet të marrë në gjithësi, dhe nuk tolerojmë që edhe pas 30 viteve, edhe pas luftës, dhe më thonë se 2001-shit, institucionet kyqe në shtetë, si qenë drejtëria të hyrave publike, doganat, prokuroria, mandej disa në sistemin bankar janë më përfaqësuar vlehës se sa shqiptarët dhe në shumë segmente tjera që e bëjnë qeverisjen e vendit, shtyllat kryesore,
Pra ne duam pra një qeverisje të vërtet, të marim përgjithsin dhe të punojmë pra në ngritjen e standardit, në përmirësimin e arsimit, në përmirësimin e decentralizimit. E keni parasysh që decentralizimi është shtylla, ndër katër shtylla të marrëveshjes së Hopit, ndërsa Maqedonia mbetet shteti më i centralizuar në region. Vetëm Çipri është më i centralizuar nga Maqedonia, dhe për vetëm në arsye, sepse mendojnë duke forcuar komunat shqiptare, dhe forcohen shqiptarët, apo nuk do kene nevojë dhe i realizojnë të drejtat e tyre. Pra një dhe prioritetet dhe edhe fuqizimi i decentralizimit, pra jo vetëm 3 apo 4% nga tatimet kryesore, po 1% e shumë nga lartë shumë për komunat, jo vetëm shqiptarët, për, për komunat tjera, sepse kjo është edhe model europian, model ku po pretendojmë pra të shkojmë. Sa i përket arsimit, po në aspekt kuantitativ ka lëviz mjaft, do më thonë, shqiptarët, po ne duhet të balafaqojmë atë që 30-40% të maturantëve më të mirë shkojnë në Universitetin Kiril dhe Metodi, pra në gjuhën Maqedone. Pra duhet të përveshim krahë dhe qojmë se ku qëndron problemi. Dhe ne, pra, si opozitë shqiptare, nuk do ndalim vetëm në diagnozën e situatës dhe luftimin e po do dalim edhe me ofertën tonë, me platformën tonë, me zgjidhjet tona, duke fillu pra nga arsimi, ekonomia, standardi, si mund të ndalim migrimin e të tribe, i cili është alarmant, si të mos të tre vitet e fundit, dhe këtu pajtoha me liderët tjerë që një faktor kryesor është korupcioni i madh në Republikën e Maqedonisë së Veriut, mirë po tjetra është që partia kryesore në qeveri, pra si duket në këtë pushtet të madh formal, nuk e shfrytëzon për realizimin e premtimeve dhe programit, po 90% të kohës e shfrytëzon pra për zhvillimin e kazinove të ato cilët i kini mbyllë në Shqipëri dhe Kosovë, po në Maqedoni fatkesish pra numri është enorm, në vazhdimësi i pa në licencat, dhe kryesisht pra këtë biznes për kontrolën pra Bashkimi Demokratik për Integrim, Zëvendëskryeministri Grubi, dhe nëse këto ditë ka dalë në pa që këto lidhje shkojnë deri tek ky biznes i kazinove për lidhë në tokën e Maqedonisë me të në tokën e Bullgarisë dhe Serbisë, dhe këto linë që shkojnë deri tek Vučići, dhe ndoshta kjo dhjet edhe arsia kryesore se çka i lidhë për përkrahë Europën balkonin ku Kosova është përjashtuar. Në fakt, nuk e di, profesor Sinani, për pasi do japi mundësi për pyetje, kam me që përmendët edhe Serbin, Grenell, pse duhet takoj grupin, pse kam pritur Grenell për takuar grupin. Nuk e di kush mund përgjigjet nga të tre ju dhe profesor Sinanit, do jam pas mundësinë për pyetje. Po shqiptarët e Maqedonisë e dinë sepse Grenell mund të takoj grupin, në kohën kur Grenell nuk ka ndonjë pozitë formale në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ai vazhdon të jetë faktor, dhe ne dim momentumi politik se përse Grenell erdhi në Beograd dhe mori një them shpërblim nga shteti sërb, nga leadershipi sërb, dhe të njëjtën kohë erdhi edhe në Shkup për të vizituar jo rastësisht Ahmetin dhe grupin. Pra në kohën kur zoti Vučić, presidenti i Serbisë, refuzoi që të marrë përsipër realizimin e atyre marrëveshjeve paraprake të cilat ishin bërë edhe në Ohër, por edhe marrëveshjeve paraprake, duhej dikush që të vi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës që të legitimoj dhe përsëri të vazhdoj avazi vjetër i barqes së përgjegjësisë barabart edhe tek Kosova, edhe tek Serbia, edhe tek kryeministri Kurti, edhe tek Vučić. Dhe jo rastësisht, pra i njëjti po vin e viziton edhe zotrin Ahmeti, edhe grupi, për të treguar se kjo politik ka përkrahjen edhe të leadershipit të BD-s, të cilët edhe ata pretendojnë se përfaqësojnë shqiptarët. Por vizita e zotrit Kurti në Maqedoni para ca kohësh tregoi se shqiptarët e Maqedonisë nuk përfaqësohen nga dyshja Ahmeti Grubi, por shqiptarët e Maqedonisë përkrahin Kosovën, përkrahin angazhimin e kryeministrit Kurti që Kosova të jetë një shtet i plot, të jetë një shtet i cili nuk do të jetë i cunguar me të ashtu quajturën zajednicën, ashtu si sot ne po e shohim se është Bosnia dhe Hercegovina. Zoti Gashi, një koment juaj për vizitën e Grenell dhe takimin me Artan Grubin dhe Ali Ahmetin? Duhet më pari ta dim me një fjali profilin e Zotit Vučić. Ai është ministri i propagandës në regjimin e Miloševićit. Ai ka mbetë për njëti. Edhe sidomos pas sulmit në Banjs, kur një grup i madhi terroristëve sulmuan Kosovën dhe vranë një policë shqiptar, se cili që takohet
me butiqen e pastaj vjen takohet këtu me një përfaqësues ose një legitimitet dhe dhënje e përkrahjes të butiqit për punët që ai bën në temë të Kosovës. Prandaj unë mendoj se është shumë e dëmshme që në këtë kohë të legitimohet në këtë mënyrë zoti Vučić. Dhe zoti Grenell, domethënë jo rastisht mendoj se prej Beogradit vihet drejt në Shkup dhe takohet me këta dy sikur dëshirojnë ta përcaktojnë vijen e frontit që e bëjnë kundër zotit Putin dhe interesave të Kosovës. Ne si opozitë shqiptare qëndrojmë plotësisht në mbrojtje të suverenitetit dhe integritetit teritorial të Kosovës dhe në përkrahje të qeverisë dhe institucioneve të Kosovës. Po, zoti, më gjithë edhe ju një koment për vizitën e Grenell, takimin me Vučić dhe me Ahmetin, më pas ka profesor Sinani që ka nga një pyetje për të treju. Po, nëse e marim në vazhdimësi, ta përcjellim situatën, kemi parasysh se zoti Osmani është nga i njëti subjekt dhe kryeson OSBE-n dhe shumë më ndje me flet për Ukrajinën, viziton Ukrajinën në kushte lufte. Po nuk e po atë arsyeshme për të shku të vizitu veriun e Kosovës. Hamendet ta quan si akt terrorist, sulmin terrorist, pra që ndodhi atje. Nuk e po atë përndimore, dhe më thonë, e kanë grejt debatin dhe pritët shpejt pra që të vendosën sankcione, sepse ajë sulmin terrorist është bo me përkraje të plot të Bijas dhe të Gulini që është në listën e zes amerikane. Në këtë vjen pra papritur zoti Grenell, i cili nuk është zyrtar tani më, mirë po dhe kur ishte zyrtar, këtu është dështë edhe ajo që më tepër në shqetson, a ishte ka punuar intensivisht për këmbim teritoresh, për ndryshim kufishe dhe si zgjidhje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Edhe ndoshta kjo është arsyeja që ta reaktualizon pra këtë temë që është përblehet nga Vučić dhe këtu nuk kam asnjë mendyshje, po dilema del se pse kur nga Open Balkan largohet edhe zoti Rama, aty mbetet vetëm zoti Ahmeti dhe grupi, pse kur askush tjetër pra nuk e pret Grenellin, pra shpërblehet nga Vučić dhe politika rreth i tij dhe benjerë të nesërme pritet në mënyrë zyrtare pra në kabinetin e zotit grupi, së bashku me Ahmetin, pas qaruar para opinionit se për çka shërben kjo vizit. Pra fatkesisht pra ky subjekt jo vetëm që ka deviju nga programi, jo vetëm që po dështon në politikat mbrenda vendit, po edhe në politikat ndërkombëtare me veçmë, dhe më thonë, kam veprime antikombëtare dhe të dëmshme. Okej, profesor Sinani, kemi 5 minutat fundit. Do doje nga një pyetje specifike për se cilin, pra nominalisht, që po ta japë ty fjallin tashmë. Po, pa tjetër, vetëm këtu të Grenelli të themi një diçka, raport me zotin Kurti, unë mendoj se Albin Kurti dha dy shuklaka Bashkimit Demokratik për Integrim, një ishte me vizitën në Tetovë dhe në Shkup, ku ai u pozicionua qartë për balë opozitës dhe ndikoj në mas të madhe në Bashkimin e Opozitës, dhe unë mendoj se do të kemi edhe dy zhvillime tjera të diaspora dhe të lëvizjet që lëvizjave të vendosje do t'i bëj në Maqedoni, dhe shublaka e dyti ishte kur e dërgoj Ministrin e Infrastrukturës dhe ja uli nivelin e përfaqësimit zotit Ahmeti, duke i tregu shqiptarëve të Maqedonisë se cila është rruga e tyre për të ndodhur në Maqedoni. Mirë, atëherë për mos të humb shumë kohë, do të thotë, më thuaj për cilën e ke pyetjen, përgjigjem më një herë, më pas vijojmë me rend. Pra pyetja ashtu do të shkojmë që mos humbim kohë. Pyetja e parë do të jetë për zotin Mexhiti. Zoti Mexhiti, ju gjatë kaluën keni qenë, do të thotë, kalaje pa mposhtur në Shkup. A do të arrini që të arruni këtë rating, për shkak se konsiderohet se nëse ju në Shkup do të performoni mirë, zoti Ahmeti me humbjen e Shkupit do të shkoj në opozita. A mendoni se do të mund të arruni, do të thotë, këtë trend që e keni pasur 20 vitet e fundit? E para, mendoj që për shkak performancave, për shkak dështimeve dhe për shkak se shqiptarët në Maqedoni i kanë dhënë mundësi më tepër se ndoshta se sa duhet, 20 vite të plota zotit Ahmetit. Mendoj që këtij subjekti i ka skaduar afati, është koha për të kalon në opozitë për të reformuar, sepse tani më është rrethuar nga mercenarë, pra nuk i ka atyre vetës ata të cilët e kanë themeluar, ata të cilët kanë kontribuar
ata cilët dhe më thonë njohin këtë subjekt, po është me mercenatës që kanë opozita qeveritare, dhe ne mendojmë që si opozite bashkuar me ofertën që do bëjmë, me platformën që do bëjmë, nuk kam dilemë që fitoria dhe të thellë prej Likova deri në qafë thane, pra në gjitha vendbanimet, sepse është për në qatë shpresën të shqiptarët për një tarme më të mirë. Pra, kështu që nuk kam dilemë, asë për Shkupin, asë për qytetet e tjera. Po, profesor Sinan, pyetje tjetër për... Mirë, zoti Gashi, unë e vlerësoj shumë qëndrimin tuj, po sa qërisht, si të themi, prerjen tuj me një personalitet i cili ka ndiku është kjo zoti Adnan Ismaili, dhe ju keni tregu dhe të thët një burni për mendimin tim që keni vendosë para interesin e shqiptarve të Maqedonisë. Zoti Gashi, a mendoni se... elektorati Aliancës për Shqiptarët që është kundër futjes Aliancës në qeveri do të bashkangjitet juve dhe a keni ju një formulë se si këtë elektorati cili nuk e voton BDI-n që ta joshni edhe tjetë pjesë pse jo edhe me figurat e cilët do të thotë kohët e fundit kanë fillu që të shprehin paknacin ndaj zotit Sela dhe zotit Taravari. Faleminderit për pyetjen. Mendoj që demokracia në esencë është përfaqësim. Dhe edhe ne, si kryetarë të partive që jemi bërë bashkë, po të mos e kishim dëgjuar zërin e popullit, sot nuk do ishim këtu. E njëjta vlen për drejtuesit e Aliancës për Shqiptarët. Duhet ata ta kuptojnë një gjë. Ose dëgjojnë zërin e strukturave e shqiptarëve, ose bën peng e interesave të tyre personale. Do të thonë, është koha ta tejkalojnë vetë vetën. Egot tona personale, animozitetet e tona personale, duhet i mbyllim në shtëpi. Tu kemi të bëjmë me artikulim dhe përfaqësim të interesave të shqiptarëve. Unë jam i bindur se 95% të votuesve të Aliancës për Shqiptarët janë votues opozitarë, janë votues që duan ndryshimet. 20 vite janë politike më tepër, do të thonë, sidomos Alianca, rrisë është bërë subjekt, i ka 8-9 vite, do të thonë, në betejat e ndryshme ka qenë kundër BDI-s, dhe unë mendoj që askush, asnjë autoritet politik, nuk e ka fuqi që ti orientoj votuesit, vetëm se ti personalisht apo një grupi i udhëheqësve në parti vendos të bëjë një koalicion me një subjekt apo një subjekt tjetër. Unë mendoj se kultura politike në vend është mjaftueshëm e ngritur. Dhe pavarësisht se çfarë bëjmë ne, votuesi shqiptar e di rrugën. E di se ku dhe cila është dera për ta bërë ndryshimin. Andaj ne nuk duam t'i marrim vetëm votuesit, nuk kishim dashur që edhe Aliansa për Shqiptarët na bashkangjitet. Dhe çdo subjekt tjetër, edhe intelektualët, edhe organizatat jo qeveritare, po mundohemi të bëjmë një gjithë përfshirje, do të thënë një lëvizje të madhe gjithë popullore për një ndryshim historik. Prandaj nëse nuk vije kushdo qofë dhe një organizatë apo parti politike, unë jam i bindur që shqiptarët sa here e din rrugën, e din derën, nga do duhet bëjë përshimi dhe ata do të tregojnë vullnetin e tyre në ditën e zgjedhjeve dhe kjo do tjetë një fitore bindëse për opozitën shqiptarë. Profesor Sinan, dhe pyetja fundit për zotin Kasamin, pas kam unë një pyetje për do të reju. Pa tjetër, zoti Kasami, unë ndi për obligim që të them sot në publik se përpjekje tuja kanë qenë për të rujt opozitën shqiptare edhe në të kalume dhe ne e dim se çfarë probleme shka pas aty dhe ju gjithmonë i keni të i kalu. Zoti Kasami, shifet qartë se ju do të keni një mbështetje të hapur prej Kosovës. Dy, do të keni mbështetje të fortë të diasporës shqiptare, një sondazh të fundit të cilin ende nuk e kam publiku, do të dikund prej 50 deri 100 mijë shqiptarë do të kishin votu nëse listat tuja do të jenë me personalitetet fuqishme e kështu me radhë. Zoti Kasami, pse shqiptarët e Maqedonisë duhet të votojnë juve? Çfarë dalloni ju nga Bashkimi Demokratik për Integrim, Alianca për Shqiptarët dhe ato partitë vogla të cilat janë dukshëm apo pa dukshëm me Bashkimin Demokratik për Integrim? Pse shqiptarët duhet të t'u japin besimin? Fillimisht shqiptarët
kjo para 15 viteve me shumicë kanë votuar për opozitën. Por fatkeqësisht, ashtu siç e përmendët ju në të kaluarën, nuk është arritur një bashkim i opozitës, edhe pse në vazhdimësi votat kundër BD-s kanë qenë më shumë se sa votat pro BD-s. Gjithashtu, ne si parti opozitare kemi arritur, ashtu siç u përmend nga parafolësit, që të tejkalojmë vetveten dhe të bashkohemi. Dhe ajo që është më me rëndësi, veçma ne kemi në përpilim e sipër dhe shumë shpejt do të dalim edhe me platformën e cila ofron zgjidhje. Pra jo vetë konstatim të problemeve me cilat balafaqohen shqiptarët e Maqedonisë, por edhe gjithë qytetarët tjerë, por edhe zgjidhje të cilat fillimisht pra do të përshpejtojnë procesin e integrimit të vendit bashkimin evropian, do të ndalin largimin e rinis ton, e cila po endet rrugve të Europës, rrugve të botës, dhe ata më të mirët të cilët po na largojnë, do t'i ndalim dhe ne po punojmë që t'i kthejmë këndej. Gjithashtu ne punojmë që edhe personalitetet të rëndësishme të diasporës, duke qenë të përfaqësuar edhe në lista, duke qenë të përfaqësuar edhe në institucionet të rëndësishme të cilat do t'i udhëheqin, ata të jenë një faktor i rëndësishëm që njerëzit tanë që janë larguar nga dëshpërimit të kthehen me një shpresë. Pra ne punojmë fuqishëm që ta rikthejmë shpresën tek shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, dhe ajo që më me rëndësi në hapin e parë kemi bërë që nuk ka ndodhur në të kaluarën, kemi të i kaluar vetveten, jemi bashkuar dhe kemi treguar si cila është rruga përmes të cilës shqiptarët e Maqedonisë së Veriut njëherë për gjithmonë do të jenë një popull që do të jetojnë me dinjitet në trojet e tyre etnike, dhe këtu do të japin kontributin, këtu do të kontribojnë dhe do të zhvillohen për një të ardhme më të mirë, jo vetëm për ta, por gjithë qytetarët dhe me gjithë bashkëqytetarët me të cilët bashkëtojnë këtu në Maqedoninë e Veriut. Pra bëhet fjalë për një ndryshim esencial, jo vetëm për një bashkim formal, por për një bashkim rreth një platforme, për një bashkim i cili do të ofrojë zgjidhje dhe rotacioni politik, nuk do të jetë vetëm formal, por do të jetë një ndryshim që shqiptarët do ta ndjejnë shumë shpejt. Okay, kam në fund fare kam një pyetje dhe do doja nga ju shkurtimisht, nga një minutë gjithsesi, por nis me zotin Mexhiti. Zotin Mexhiti, një apel për Tiranën zyrtare, e cila në shumë raste është përfshirë me platformën e famshme të Tiranës, që u bë zhurmë në gjithë botën për takimin e Tiranës. Pse Tirana duhet që ndrojë neutrale, ose mos le themi të mbështesë ju, ose mos mbështesë asnjë palë tjetër në këto zgjidhje? Pse duhet që ndrojë Tirana neutrale në betejën me shqiptarëve? Flasim gjithmonë. Ne edhe si mbas kushtetutës së Shqipërisë jemi pjesë e kombit shqiptar dhe normal që si të i kemi nga Tirana, po urojmë që shteti i nëmë, do më thonë, Shqipëria, Tirana, të jetë ndihmën në politikat kombëtare, në avancimin e shqiptarëve, në avancimin e statusit të tyre në Maqedoni, pra sa më pak të miret me politikat ditore dhe orientime të ngjyrave partijake, por më tepër, do më thonë, Tiranën e dom ta shojmë në rolin e unifikuesit, bashkimit, korrigjuesit atër kur gabojmë, se sa në preferencat e politikave ditore. Zoti Kasame? Tirana zyrtare është udhërfyes i jonë, por fatkeqësisht në të kaluarën ka pasur disa, them, incidente në të cilat Tirana në vend që të jetë ajo që do t'ju pri edhe zhvillimeve politike në Maqedoninë të Veriut tek shqiptarët veçanërisht, ka pasur situata të cilat shqiptarët e Maqedoninë së Veriut nuk janë edhe aq të lumtur me ata intervenime. Në vitin e 2017 ne treguam se politikanët shqiptarë Maqedoninë të Veriut kanë gatishmëri që të ulen dhe të bashkëbisedojnë, por në këtë rast Tirana do të duhet që të marë rolin e, ashtu si që tha edhe zoti Mexhiti, e korrigjuesit të veprimeve politike, veçanërisht të partive të cilat përfaqësojnë ata interesa në qeveri. Dhe kjo nuk ndodhi, pra hapi i parë të cilin ne leqe e përshëndetëm po ishim pjesë, ati hapi me platformën e Tiranës, ishte shumë i guximshëm për Tiranën, që për herë të parë ndodhte që Tirana ti ulë dhe ti bashkoj liderët
politik të shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, por fatkeqësisht ajo ishte edhe hapi i fundit. Pra atë të cilën duhet të vazhdoj Tirana zyrtare që të përcjell se sa partit shqiptarë të cilat ishin në qeveri kanë realizuar pikat asaj platforme, ajo hesht dhe nuk u realizuar. Prandaj, ne po bëjmë ftesë që një herë për gjithmonë Tirana zyrtare të jetë apo liderët pushtetarët andej të jenë krye të përgjegjësive kushtetuese dhe të kujdesen për shqiptarët gjithandej, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni të Veriut, edhe në Serbi, edhe në Maltëzi, edhe në diaspor, dhe vetëm kështu Shqipëria do të jetë shtet i cili do ta ketë rolin i cili takon pra në Ballkan, por edhe në integrimin e Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Pra nuk vlerësoj që kryeministri i Shqipërisë bëhet faktor vetëm që ka mirë kuptim për presidentin e Shqipërisë, por kryeministri i Shqipërisë do të bëhet faktor vetëm atëherë kur do të bashkojë shqiptarët dhe vetëm atëherë kur do të flasë në emër të gjithë shqiptarëve. Do të gashi një apel nga ju. Po kështu, unë mendoj që për fatë të keqë në të kaluarën edhe Tirana edhe Prishtina kanë ndërhyrë në vullnetin politikë të shqiptarëve. Kur jemi bërë, kanë lindur partitë të reja politike, ka pasur zë transition opozitar, ata kanë qëndruar fuqimisht pas Zotit Ahmetit. Tash me ndryshimin e qeverisë të Kosovë, është evidente se Prishtina është shumë më e kujdesshme. Unë mendoj se Tirana ende vazhdon të përkrahë emrat përveçëm e jo proceset. Apelin do të ishte që shteti shqiptar të merret me realizim të strategjive, të ndihmoj proceset tek shqiptarët e jo të mbështetet e individet dhe të subjektet e caktuara politike. Për shkak se ata e kanë obligim të kujdesen për gjithë ne. Dhe ne i respektojmë institucionet e shtetit shqiptar dhe gjithmonë kemi shfaqur ndarëshmëri për bashkëpunim, por jo në moment e kyqe që të marrim fika pas shpine. Mendoj se Shqipëria duhet kujdeset për hartim të strategjive për ngritje ekonomike, për ngritje kulturore, arsimore. Në më të ndimoj, të ndimoj kombin shqiptar për shkak se ka detyrë kushtetuese, jo përmes 2-3 emrave të përveçëm, Arsan Grubje, Ali Ahmeti, në më të intervenoj në... Mendoj se këtu është bërë gabim kaluarën, dhe vazhdo në bëhet gabim. Unë kisha dashur që shteti shqiptar na doj ne dhe gjithve, si kur që ne gjithë e duam atë. Profesor Senani, në fund fare dhe një apel nga ju për gjithë, intelektuale në Shqipëri, jo për politikën. Pa tjetër, nëse më lejojnë në tre liderët e opozitës. Se jemi limite, pa ne po mbyllim me ju. Po, liderët e opozitës shqiptare, unë mendoj se diskutimi i tyre sot tregon se ne kemi beslidhjen e re shqiptare, e cila do të thotë e kthen shpresën të shqiptarë të Maqedonisë. Them që ky do të jetë një dimër i gjatë për Bashkimin Demokratik për Integrim, ndërsa pranvera do të jetë e opozitës shqiptare dhe rikthimit të dinjitetit dhe të një qeverisje me një program, dhe unë shumë besoj në këtë. Dhe informacionet e mia flasin që dy elementet shtes që do t'i shtohen në opozitës shqiptare në një të ardhme shumë të shpejtë, do të bëjë rotacionin dhe do t'i rikthej shqiptarët si themeltar në Maqedoni të Veriut. Profesor Arsim Sinani, shumë faleminderit. Zoti Bilal Kasami, shumë faleminderit. Zoti Afrim Gashi, shumë faleminderit. Zoti Izet Mexhiti, shumë faleminderit. Isha kënaqësi të kisha të treve ju bashkë në këtë bisedë në Euronews Albania, për të prezantuar dhe për para gjithë telespektatorëve shqiptar opozitën e bashkuar shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Faleminderit shumë, shumë suksese dhe mos ishni asnjëherë dorë nga kauza dhe mbrojtja e interesave shqiptare, sepse gjithë shqiptarët i kanë sytë tek ju. Faleminderit edhe një herë.